Policia Britanike arrestoi 4 persona të dyshuar për terrorizm. Policia raporton se të dyshuarit u arrestuan gjatë një operacioni i cili ishte i parapërgatitur bazuar në informacionet e shërbimeve inteligjente. BBC-a citon zyrtarët britanik të cilët kanë thënë se operacioni synonte shpërbërjen e një plani që mund të ishte shumë serioz. Ndërkaq një 44 vjeçar zotruesi një thikë u ndalua nga policia pasi tentoi të hynte në pallatin mbretëror të Buckinghamit, raportoi të hënën BBC. Ai hyri në pallat duke kaluar kangjëllat në veri të ndërtesës rreth mesditës, por u ndalua me njërë nga policia. 44 vjeçari është duke u marrë në pyetje në një stacion policie në Londër. Pallati mbretëror bëri me dije se mbretëresha nuk ndodhi në shtëpi në momentin e kësaj ngjarje. Oborri mbretëror është tërhequr nga komentet e tjera rreth ngjarjes.